Një atentat me armë zjarri ndaj pronarit të një kompanie ku përpunohen inerte në fshatin Gurës në Kurbin, i mori jetën ekonomistit të kësaj firme, ndërsa shënjestra atentatit mbeti plagosur. Autorët që dyshohet janë të paktën dy, kaluan rrethimin duke hyrë brenda territorit të firmës dhe qelluan me breshëri automatiku nga një distancë afërt. 51 vjeçarin Ardian Gjeloshi dhe ekonomistin Selman Mehana 70 vjeç, të cilët po i drejtoheshin zyrës. Mbi 15 plumba lanë të vdekur ekonomisin e firmës, 70 vjeçarin Mehana dhe plagosën pronarin 51 vjeçarin Gjeloshi. Pas atentatit, autorët u larguan me një automjet. Ngjarja ka ndodhur në ambientet e një firme ku përpunohen inerte, ndërsa shënjestër ka qenë pronari i saj 51 vjeçari Ardian Gjeloshi. Autorët kanë qelluar me breshëri automatiku, duke lënë të vdekur në vend ekonomisin e firmës, 70 vjeçarin Selman Mehana. Tre janë pistat ku prokuroria po heton në lidhje me atentatin që kishte në shënjestër Ardian Gjeloshin, një nga të cilat është ajo konflikteve me biznesin me pjesëtar të një fisi nga fshati Plan. Një tjetër pistë ku po hetohet është ajo akmarrjes, pasi ai bashkë me të vëllain dyshohen autor të një vrasje në vitin 2002. Aso kohë u qellua me armë zjarri mbi një kamionçin, duke mbetur e vdekur infermierja Maria Prenga dhe u plagosën oficeri FNSH-s Kastrot Prenga, Gjergje Vitore Prenga. Pista e tretë lidhet me plagosjen e djalit Ardian Gjeloshit. Po hetojmë të gjithë konfliktet mos marrëveshjet që ka personi i cili është dëmtuar të vritet. Objektivi i atentatit është personi i cili ka mbetur i plagosur. Fatmirësisht është gjëja e mirë, ndodhet në kujdesin e mjekëve. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të kompanisë inerteve për të zbardhur detaje nga ngjarja, për të identifikuar autorët si dhe e ka shoqëruar rojen e objektit, i cili ka qenë i pranishëm në momentin e atentatit.